Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lidhja me Gjestin merr kthesë të papritur për Eglin. Pas përfundimit të këtij edicioni, Egli dhe Gjesti janë parë afër njëri-tjetrit. Dhe për këtë pozitivitet dhe çiltërsi që ofroi, ndjekësit kanë vendosur ta shpërblejnë aktoren në mënyrën më të mirë. Asaj i janë rritur shumë followersat që pas daljes, kujtojmë nga 300.000 ndjekës që ka pasur kur hyri, tashmë ka 340.000 ndjekës. Kujtojmë që Egli ishte pjesë e finales, por nuk arriti dot të rrëmbejë çmimin e madh.